E po, mirupafshim atëherë. Ja si bëhet puna pa llafe. Va, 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 va. Hajde! E po do rrim 17 orë aty. Me femrën skuadër. Po forca kur ta rreva shpinën aty Po, kur të me rrëzova femrën gati me ato. Ej! U po! Ta paloj, ta paloj, ta Ej! Ta paloj, ta paloj ylli! Ta paloj, ta paloj ylli! Këtë, këtë, Ej, këtë. publiku e din që ta kom palu, a? Lojë jote është, lojë jote. Publiku e din që e kom palu! Që keni nevojë për palus, më Ja, keni që këtu! rrim Allah. Bravo, Ylli. Shoku jot. Më keni këtu më ju palu! Me plugu tokën jeti, Një ka bravo. një, Bravo. Do jetë na një ka një një palu! Hoxha thirr. Një qu me piuj e më ju kthy pa piuj! E, Na të mera, bo. Tu qenë mirë e bukur në shtëpi. Na lutëm.